Në etnofshatin Drevengrad, në kodrën Meqavnik, i cili është ndërtuar para disa viteve, sipas idesë së regjisorit të famshëm Emir Kusturica, për nevojat e xhirimit të filmit, deri me 19 janar është mikpritës i festivalit të tretë ndërkombëtar të filmit dhe muzikës Kustendorf. Ylli mes mysafirëve ishte aktori i famshëm të Hollywoodit Johnny Depp, mik i ngushtë i regjisorit ton, të cilit është dhënë një njohje veçantë çmimi për filmat e ardhshme. Skulptura e këtij aktori në madhësi natyrore do të zbukurojë rrugat e fshatit të filmit. Themeluesi i festivalit Emir Kusturica është përpjekur që qendrimi për aktorët nga 18 vendet të mbetet në kujtim më të bukur. Ajo që është e sigur, të gjithë do të mbajnë mend ambientin unik të Drevengradit. Në Mokra Gora, një fshat në udhëkryq të malëve Zlatibor, Tara dhe Sharan, i cili ndodhet në kodrën Meqavnik nga fshati i filmit Drevengrad, është bërë një etnofshat që ndërtohet vazhdimisht. Tani aty është edhe shtëpia në cilin jeton Emir Kusturica. Drevengradi e mori emrin e tij sepse çdo gjë në atë është ndërtuar prej drudhrit kalor, me të cilin kjo zonë e Serbisë është jashtëzakonisht e pasur. Në këtë botë, për rall futet në përport, për ballë të cilës është një kish prej druri, kushtuar Shën Sambës. Në qendër të fshatit ndodhet një shesh që është shtruar me pllaka druri, e rreth atij janë shtëpitë prej druri, autentike, të vjetra dhe 100 vjet që janë zhvendosur nga fshatat e afërt të Serbisë Perëndimore dhe Bosnjës. Në një është galeria, në tjetrën biblioteka, në dyqan ëmbëlsirash me ëmbëlsira lokale dhe lëngje natyrore, restoranti nacional, dyqane e zanatet lokale, shkolla e filmit për shkëmbimin e ideve artistike. Qytet druri Drevengrad nga përalla ka çdo gjë që është e nevojshme për një qytet dhe duke si një vend në të cilin koha është ndërprerë. Dhe vetë Kusturica thot se ka ndërtuar qytet i cili duket sikur në atë është jetuar gjithmonë e në fakt nuk është kurrë. Në këtë fshat unik, turistët mund të kalojnë natën ose të kalojnë pushimet. Tër kompleks është formuar në mbikëqyrjen e UNICEF-it, ambasadori i të cilit është Kusturica, e nga dëshira për të ruajtur trashëgimin kombëtare që njerëzit të kthehen natyrës dhe vetvetes. Duhet përmendur se Fondacioni i Brukselit për Arkitektur Filip Rojti këtë vepër ndërtimore e ka shpallur për krijimin më të mirë në Evropë në dekadën e parë të këtij shekulli. Dy vjet më parë, edhe një ide projektuese Emir Kusturicës është bërë në iver, pothuajse 1.000 metra mbi nivelin e detit, që është maja më e lartë e Tarës. Është përfunduar ski qendra e cila ka teleferik gjatë 1.100 metra, kapacitet 600 skiator në orë, me shpejtësi 3.5 metra në sekundë. Të gjitha këto i ka financuar Kusturica, qeveria e Serbisë ka ndikmuar për të ndërtuar rruga prej 9 kilometrash, nga i veri deri tek Mokra Gora. Ski qendra, që është në nënbor tashmë me temperaturat e para të ulta, ka 3 shtigje të gjata, 4 kilometra. Kështu zona e Mokra Gora ka plotësuar ofertën turistike për tërë vit, dhe këtë dimër, prite disa mira turiste cilet me Shargenska Osmica, si quhet binara e ngushtë të rrugës muze, më atraktive turistike në Evropë, do të mbërrin në botën e filmit dhe të ëndrave.